Lita, pasa do vjetë e ti, Kadili, për të njëtën temë. Ka dy sa gjyra. E para, në këto momente, Albin Kurti është armiku më i dëshirueshëm për Vučić dhe për Serbinë, sepse ata ja kanë matur kokën dhe e provokojnë sa herë, dhe ky reagon në mënyrë automatike, pothuajse autike, në raport me ndërkombëtarët dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njësimi që ai bën, edhe sikur të jetë vërtet ajo e laçak, që i bën qendrimit të Bashkimit Evropian me Serbinë, që kanë të njëjtin qendrim kundrejt Kosovës, kjo është një gabim logjik dhe mendoj që edhe diplomatik nga qeveria e Kosovës. Ai ndihmoi Aleksandar Vučić të dilte edhe nga një krizë politike e brendshme, nëse mbani mend. Po, ishte një moment që ishte një moment shumë i vështirë sepse filluan duke kërkonin mocion mosbesimi madje në Serbi. Filluan duke vrar fëmijët në përshkolla, shumë njerëz filluan duke qelluar. Po, Serbi më Lita, nuk ka opozitë në Serbi. Filluan duke qelluar dhe ishte një moment, ishte një moment munge, s'ka opozitë, s'ka alternativë pra. S'ka kundërshtar për Vučić. Ajo që thot Arioni qëndron që ato zgjedhjet ishin bekuara nga Bashkimi Evropian dhe nga Amerika që të zhvilloshen. Se deri këtu është në rregull Kurti. Por shtrirja e legitimitetit të Kosovës në veri, në katër komunat e veriut, nuk mund të bëhet dhe nuk mund të bëhet edhe sot e kësaj dite pa koordinimin me KFOR-in dhe me Bashkimin Evropian dhe veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse atë ditë ndodhi, kur ndodhin incidentet, ka pasur të shtëna me armë zjarri dhe një nga duket oficerët hungarez apo italian, u plagosën me pistolet në trup. Nëse do ishte vrarë dikush në ato përleshje, përgjësia do t'i binte Kurtit, qeverisë, dhe do bëjë skandal edhe më i madh, sepse nuk pati koordinim, se ata janë jashtëk midis serbëve dhe shqiptarëve në Kosovë. Sigurisht, katër komunat serbe ingjenerohen nga Beogradi, aty ka madje edhe eksponent apo inteligjent të Wagnerit. Mos dëgjojmë analizat çfarë ndodhi më shumë sa tek pjesa që në këto momente që çdo gjë po ngelet pezu dhe dialogu ka ngecur. Kush është më i avantazhuar? Se Vučić i intereson që të ngeci kështu siç është tani. Dhe mbi të gjitha, nga gjithë kjo përplasje që ka bërë me Kurtin, Vučić ka fituar dhe pikë të ndërkombëtarët, s'po del si mirë. Politika serbe ndaj Kosovës është konsistente prej 25 vitesh, pra nga 1998 deri sot kanë qenë sabotim pavarësisë, sabotim të qeverisë, sabotim të normalitetit dhe ata kanë vijushmërinë. Por qasja e qeverisë së Kosovës nuk është aq inteligjente në raport me aleatët, pra nëse ti përballesh, përplasesh me Bashkimin Evropian, me SBA-n në mënyrë publike, ti forcon tezën serbe që shqiptarët kuptova. Dhe qeveria e Kosovës nuk është shtet, por është thjesht një provincë e dalë jashtë kontrollit e Serbisë, çka nuk është e vërtetë, por ata e përforcojnë edhe më shumë.